Në vitin 2015, ku vendi miratoi ligjin për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike, i njohur ndryshe si ligji i dekriminalizimit, gjatë 10 viteve pati efekte pozitive në largimin nga institucionet qendrore, veçanërisht nga kuvendi të individëve me të shkruar kriminale, si pasojë e presionit të opinionit publik, faktori ndërkombëtar të opozitës. 10 deputet, kryetar bashkiesi dhe qendra këshilltar lokale, punojës administratës, u larguan nga funksione shtetërore si pasojë e ligjit të dekriminalizimit. Paralelisht, reforma në drejtësi me institucionet e reja ngritur gjatë këtyre viteve kontribuojnë në parandalimin apo intensifikimin e luftës kundër korrupsionit në nivelet e larta të politikës. Nga 2019 deri në vitin 2024, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar procedoi 1809 çështje penale që përfshinin 2496 persona, mes të cilëve 2 ish kryeministra, disa ish ministra, deputet dhe kryebashkiak që kanë shënjuar tranzicionin politik të vendit në 3 dekada, si dhe ministra, ish ministra, kryebashkiak, drejtor të përgjithshëm apo politikan me eksperiencë. Pavarësisht progresit, korrupsioni dhe krimi vazhdojnë të përbëjnë një shqetësim serioz për vendin. Në raportin e Komisionit Evropian për vitin 2024 nënvizohej se korrupsioni vazhdon të shihet si një shqetësim serioz. Nga ana tjetër, një anketim e realizuar nga Instituti i Studimeve Politike tregon se në masën mbi 80% e qytetarëve pohojnë se parlamenti ka deputetë inkriminuar, 85% mendojnë se parlamenti ka deputet të korruptuar dhe 84% se ka deputet në konflikt interesi. Pra është thelbësore që partitë të zbatojnë me rigorozitet standardet e larta etike dhe të kryejnë verifikime të hollësishme të figurës së kandidatëve, duke ju përmbajtur jo vetëm kritereve ligjore, por edhe parimeve të përgjithshmërisë publike dhe transparencës. Por sipas ISP-s, partitë politike bën të mundur që edhe në këto zgjedhje të ketë raste të përfshirjes së kandidatëve me të shkuar kriminale apo lidhje kandidatësh me këto grupe. Pavarësisht progresit në procesin e dekriminalizimit të politikës dhe institucioneve shtetërore, jetësimi gjithëpërfshirës i parimeve të dekriminalizimit mbarta ende shumë sfida. Në demokraci funksionale, dorëheqja ose tërheqja nga kandidimi është refleksi menjëhershëm etik në momentin që një individ vendoset nënhetim për çështje serioze. Në shumë raste, kandidatë në nënhetim nga organet e drejtësisë marrin përkraje nga partitë politike, që shpesh u shërbejnë si imburoj në vend që t'i largojnë për të ruajtur pastërti morale të përfaqësimit. Kjo ka dëmtuar rënd besimin qytetar në demokraci dhe në zgjedhje në Shqipëri.